O zemër bolfjete. O shpirt, po hapi pra sy tani se kam një lajm super të mirë. Ha. Urime, je shtatzan. Si? Po, presim djalë. Kush ta tha? Mami. Po mamit kush ta tha? Gjyshi i vdekur i doli në ëndër. Po ik, more. Po ik, more, çfarë më çon se isha duke par vet një ëndër shumë të bukur. Ua. O zemër, po si po e shije ëndrën? Me mamin tim? Po, me mamin tënd po e shija. O, e dija. Po, ha, si po e shije mamin? Sikur iku nga shtëpia për gjithmonë, ja kështu po e shikoja. Ah, po jo, zemra ime tani, se këto ëndra lëri më njanë, se nuk të bëjmë punë, sepse tani më mami ty të duhet këtu në shtëpi më shumë se kur, tani që neve po presim djalë. Qa thua, më qa thua, qa djali presim, more, kur unë nuk jam shtatë zanë fare. Ah, zemër, po nuk je tani, po do t'jesh pas pak. Hajde. Ore, seriozishe, Keti, ik më lëra tani, duat flëgjum. O, zemër tani, të lutem shumë, sepse gjyshi i doli mamit në ëndër edhe i thaj që neve duhet të angjallim. Po, si do të angjallim, or, si do të angjallim? Duke i vënd djalit e emrin e ti. E si e ka emrin gjyshi? E kishte Shefqet. Shef... Çfarë thua, më Shefqet? Po. Unë ti vë djalit tim emrin Shefqet? Po pse më zemër emri Shefqet është emër shumë i bukur. Çfarë ke ti me emrin? Pastaj i shkon shumë, nesër pas nesër kur të rritet djali, neve mund ta thrasim atë me plot autoritet që i bie shkurt, ta thrasim Shef. Po ik mora andej, ta thrasim Shef. Ne nuk kemi djal fare njerësa për fillim, po ik andej tani do kemi. O zemër, nuk e kemi tani, nuk e presim tani, po do ta presim sepse do mami me gjyshin. Po do ta presim se do mami me gjyshin. Nga e di ti njerë që do e djali dhe nuk del vaj, së nga e di ti. E pra zemër, ja, pikërisht këtë pyetje i bëri edhe gjyshi nga bota tjetër mami tim në ëndër. Ua, edhe si u përgjigj ky gjyshi, ha? Si në fakt, zemër, gjyshi nuk foli fare, heshti. Mirë po, pastaj, erdi dhe u fut gjyshja, edhe i thaj që nëse nusja do të lindi vajz, atëherë juve do të më ngjallni mua duke i vënë vajzës emrin tim. Më falë, edhe si e kishte emrin gjyshja? Zeqine. O, zot, i vënë vajzës time emrin Zeqine? Ua, po të shketi këshu pu, se mos e kishte ajo gjyshja jote emrin më të bukur që quaj me leqe. Po, po të shpun ke ti me gjyshen time, ore, shpun ke ti me gjyshen time. Po ti qke me timen ti që isha në emrin, a? Nuk isha i emrin, po të them vetëm që këto dëshirat e satove nuk kam për të plotësuar asiherë. E pse? Se këshu dua unë zdua ta bëjmë. Po jo pra tani, ajde të lutem shumë, o zemër tani, ajde ti plotësojmë ëndrën mami tani, të lutem. Nuk kam për t'ja plotësuar asnjëherë, sepse fëmijës tim nuk kam për t'i vënë asnjëherë, ka që emra të vjetër, more vesh. O zemër, dhe neve pikërisht duhet ecim për para, dhe neve duhet ecim për para vetëm me mamin, që do thotë që nesër neve kur t'kemi fëmi, ata duhet t'aken me pa tjetër emrin Shefqet dhe Zeqine. Dhe këtë do t'a bëjmë për nder të tyre, sepse ata kanë një vepër të madhe të pashlyeshme në shoqëri. Qa vepre kanë bërë këta në shoqëri, more, qa vepre që se dim në qa vepre? Kanë bërë mamin tim. Që është një krye vepër. Shiko këtu, jo mamin tënd kënë bërë, po namin të kënë bërë ata, unë ato emra nuk kam për t'ja u vënë fëmijëve të mi edhe pik. O, po si, që do të thotë kjo që ti nuk do t'ja plotësosh dëshirën mamit? Nuk do t'ja plotësoj. Se që kujton ti, mam, për një dëshirë emocionalit të sa të me do t'i vendosu në fëmijëve të mi ata emra, që nuk kam për t'i pëlqyer kur, që do t'a urejnë gjithmonë atë emrë, do t'a bulizojnë me ato emrë. O, zemër, tani, mirë, dakor, të shpirë, të lutem tani. Hajde të lutem, t'i plotësojmë njërë dëshirën mamit, se e diskutojmë prapë. Hajde. Që t'i plotësojmë dëshirën mamit,